fotografi me uniformën e dikurshme të ushtrisë shqiptare. Nuk shfaqet një njeri zakonshëm. Ajo është realizuar në vjeshtën e vitit 1991, pa kilometra nga Tirana, ndërsa djaloshi në fotografi quhet Zahir Pajaziti. Aso kohë 29 vjeçar, ai erdhi këtu për të stërvitur nga oficerët e ushtrisë shqiptare, si pjesë e grupit të parë nga dy të tillë që mbërritën në vitin 91 e që synonin shlirimin e Kosovës. Kush ishte Zahir Pajaziti? Përfshirja fare i ri në lëvizje, stërvitja në Shqipëri, ndalimin Kukës, atentatet, organizimet me karakter kombëtar. Prita e 31 janarit 1997, ku mbeti i vrarë, së bashku me bashkëluftëtarët e tij. Do të rrëfejmë jetën e Zahir Pajazitit, një prej gurve themeltar të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Për herë të parë ky dokumentar do të sjellë jo thjesht dëshmi e rrëfime, por edhe rikrimin filmik të disa prej aksioneve të armatosura, të cilat u organizuan në atë kohë. Në 1 tetor të vitit 1991, grupi i parë i patriotëve, ku bën pjesë Zahir Pajaziti, zbret pas një udhëtimi të gjatë në Shqipëri. Stërvitja për të cilën kemi realizuar një dokumentar të mëparshëm zgjat rreth një muaj, kohë kur këto grupe u përgatitën ushtarakisht. Jo, në shumica ishëm bëhet, po, nishëm gënaqësis, në ka morë mendja që përhet, po, dhe të veshëm uniformën e shtetit shqiptarit, se një gënaqësia, jo. Lëvizjet e grupit, jashtë bazës ushtarake të Surrelit, janë të ndaluara, sepse gjithçka zhvillohet në fshehtësi të plotë. Megjithatë, me këmbgulje në vullnetarve, autoritetet lejuan një vizitë në Kruj, ku shkrepën këto fotografi, mes të cilave dallohet edhe Zahir Pajaziti. Zahir ishte djalë shumë i thjeshtë, fjalë pak, njëri që të shikonte në sy kur komunikoje, edhe ishte njëri i veprave. Ja, kem posë ndalume, posë një ditë shëtitje që të fotografi, cilat i pe i që mi bojnë Kruj, një ditë kena shtitë, po e kem hik uniformën, ata në kanë shef në kanë të reguar disa për orë që të një kujdesën. Regull ishte absolut që ata nuk duhet të lëvizë. Një një abë të në mënyrës të organizuar, vetëm ditë djele, bëjë një vizit në barazet e dëshmorëve, dhe bëjë një shëtitje dhe në i kohë të kufizuar, të organizuar, të lëvizur me autobus, dhe pasaj vinin aty. Ishte e ndaluar komunikimi me popullatën, me njerëz të që ishin jashtë organizimit për shërbimin e tyre. Mes oficerëve të ushtrisë shqiptare, Agron Dhi Marko ishte ai që krijoi më shumë miqësi me Zahir Pajazitin. Madje në përfundim të stërvitjes, ky i fundit i la ushtarakut edhe adresën e shtëpisë së tij në Orlan, rreth 20 kilometra nga Podujeva, në Kosovë. Por kush ishte 29 vjeçari Zahir Pajaziti dhe cilat janë të dhënat që kemi për rinin e tij? Kur është fjala Zahirit, ne kemi qenë një familje tre axhallar e natë djemt e babës Sherej me dhe nonës Fatime, kemi qenë 4 djemë e 3 vajzë, dhe më thonë gjithë setë 7 fëmijë. Zahiri ka qenë i 5-ti.
Tash, bukurshtirë është me folë për njëri në tonë dhe për veti, adi se nga mënurë me konë modest, po ka qenë izgjuar, ka qenë gjithmonë kërkuës, edhe në shkollë edhe gjithkonë. Si fëmija atëherë ka qenë regullë në shkollë me shkua 7 vjetë, po aji ka shkua 6 vjeqarë. Zahiri i shkollën filore e krye në fshatin e tij në Orlan. Më pas ndjek atë 8 vjeçare, ndërsa gjimnazin, një shkollë policie, e nisi në qytetin e Vushtrisë në 1976. Pikërisht këtu në vitin e dytë, si pasojë e qëndrimeve të tij kombëtare, u përjashtua. Megjithatë, Zahiri e plotësoi arsimin e mesëm në një tjetër gjimnaz, madje në përfundim të tij vjon studimet në Fakultetin Filologjik të Universitetit të Prishtinës, Dega Anglisht. Unë jam njohur përmes Hakif Zeinullahut, cilin e kisha shok klase. Ata ishin një pedagog dhe prej atëherë kemi filluar nehet me Zahirin dhe me shokë tjerë, shkruanim parola, lexonim literaturë të ndaluar. Prej atë mo, ka një aktivitet kështu i pandalshëm. Intenziv, dhe ta që me parola, me gjithë shka parola, fletushka të shpëndat dhe fletushka, kanë qenë lejntar i liris, qysh dhe të me vepru, me organizu, me këse edhe, dhe ta të një 89-ën, 89-90, vitet e 90-a, veç kam fillu një far aktiviteti, po në grupet, grupi vogël, që kam vendosë që me fillu me akthy pushkën Sërbisë. Po para prakisht, para se marë vitet e 90-a, ka qenë një aksion i këtyne organizatave ilegale. Ka pas shumë organizata ilegale që kanë vepruar në Kosovë prej Shqiptarve. Ka qenë LPK-ja, plët në konë, edhe ata e në marë me krijimin, gjithsesisht përpilimin e trakteve, dhe thë shumë parola dhe i kanë shkepë në për institucione, në për shkolla, në për kudor në... Të frymëzuar nga aktiviteti asaj që njihet si Çeta e Lapit, kreu i të cilës Ali Ajeti u vra në vitin 1989 nga ushtria serbe, Zahir Bajaziti e patriot të tjerë menduan se kishte ardhur koha për një lëvizje të armatosur. Kjo është arsyeja për të cilën ai mori pjesë në stërvitjen e 1991-shit në Shqipëri, ku ushtruan edhe Adem Jashari, Sali Çekaj, Ilas Kodra e të tjerë. Por pas përfundimit të këtyre stërvitjeve, sfida e vërtet nis me rikthimin në Kosovë. Dhe gjo, në fillim, sa jena këthy në prej stërvitjeve, kena qenë një kohë një 2 vite në një humner, nëse mund të quaj ashtu. Pas këthimit, pas trajnimit sfidus për ne, ne në Kosovë u këthym me shumë vështërsi dhe në qëndrimi në Kosovë ka qenë edhe njëherë sfidus sepse një pjesë u dekonspiruan, një pjesë u larguan nga Kosova, një pjesë vendasën me vdekë në Kosovë, në mesin e atyre që dashtën me vdekë në Kosovë ka qenë edhe Zahir Bajaziti. Ne kishim familjet, disa punonim, ishte vështirë të ruheshe, ishte fështirë të mbaje familjen edhe të qëndrojë në Kosovë në atë kohë, sepse grupet u dekonspiruan. Kthimi në Kosovë në dimrin e vitit 1991 mbart mjaft të panjohura. Autoritetet serbe ranë në gjurmë të pjestarve të grupit të dytë që u stërvit në Shqipëri. Disa u arrestuan, të tjerë u larguan në perëndim për t'i shpëtuar për ndjekjes, ndërsa një pjesë më e vogël dolën në ilegalitet apo përpoqën të fshehin me kujdes gjithçka. Situata natyrshëm u ndje edhe në grupin e parë, ku pavarësisht rrezikut, Zahir Bajaziti qëndroi në Kosovë. Pas kthimit të Zahirit nga Shqipëria, që ishte në ushtrime ushtarake atje për t'i kryu ushtrimet. Me njëherë Zahiri u kësh në punën aktive dhe mund të them se
kemi biseduar me shumë njerëz, por gjetëm pak njerëz për të formuar grupin e parë, pra. Vizioni, ka pos vizion, ka pos qëllim, ka pos bindje që publik Kosovët, shqiptarët e Kosovës, do të mobilizohen, do të na mbështesin, po se, duke ju treguar që djemët Kosovës, që në konë trajnime në Shqipëri, dhe në orë për qëllim caktum, mrena Kosovës, me organizu lutën qëllimtare. Për të dëshmuar organizimin e ri që po linte, aksionet e para kundër policisë serbe u ndërmorën që prej viteve 92-94. Është kjo periudha kur Zahir Pajaziti realizon një të tillë, krejt i vetëm. Fjola për atë policin famkesh i ashtu quajtur Cipiripi, ka qenë ndoshta polici më i rrezikshëm në komunën tonë, ku në periudha caktume, dhe më dhonë arriti që njerëz edhe me shkopin, me stupës, si që thimi ne, dhe më dhonë i kam bytë në stacion policisë. Në vjeshtën e vitit 1994, Zahir Pajaziti i bën atentat këtij personazhi famkeq me uniformë të policisë serbe, i quajtur Sredoje Radović, gjerësisht i njohur si Cipiripi. Pajaziti është vendosur në një pjesë të pyllëzuar në zonën e rrugës, krah liçenit të Batllavës, ku kalon rregullisht objektivi i tij, Cipiripi. Pritja nuk ka qenë gjatë dhe makina e lartë ngjyre bardhë është dukur në rrugën kryesore. Pak sekonda më pas, një krismë e vetme prishi qetësinë e vjeshtës. Zahir Pajaziti qëllon në drejtim të atij që konsiderohet si përgjegjës i krimeve të shumta ndaj shqiptarëve të kësaj zone. Por pushka bllokohet dhe prej saj del vetëm një plumb, i cili nuk prek as Cipiripin dhe as shoferin e tij. Atentati dështon, por mesazhi është dhënë. Tashmë nuk ka më qetësi. Po, moru e gjësëse, po përshamë e ashtë familjes, asë njëri s'ka mujtë me marrë vesh, edhe nuk u bisedu me kërkën, ka nëjë sekrete e familjes, edhe njerëtve që kanë ardhë, tëse, edhe ata se kanë pasi sigurime, bisedu me dikën tjetër, që dullëme, bënëm që taksianë, kretëm që taksianë, bënëm që to, edhe asë se, edhe ata kanë pasi rrezikun edhe për vetë, edhe për gjithë familjen. Janë vite të vështira në Shqipëri. Rryma të ndryshme përplasen mbije nën tokë. Zahir Pajaziti, në vitin 94 qëndron në Tiranë, në rrugën e barrikadave. Bazë rëndësishme ka qenë në kryeqytet furra e një tjetër pjesëtari televizjes, Fatmir Humollit. Por takime të shumta ai ka patur edhe me Agron Dhimarkon, një nga oficerët që e kishte stërvitur. Në atë periudhë, Zahiri që është arrestuar, mundohej që me njohjet e tij të siguronte mjetet mjaftueshme për qëllimet që i kishin vënë vetes. Furra ime ka pas sukses, ka punuar një javë ditë. Me besoj që asnjë furrë në Tiranë nuk u kon me pajisje me dokumentacion adekuat sikur se furra ime. Pa shpjegime, vetëm anulohen gjitha lejet e dhëna. Edhe ato shpenzime të cilat i kemë po, nuk kena posë mundësi, do është me hyja ende bërgjë për me pagu e Qiranë, për me pagu e do shpenzime shtesë cilat i mbo në lokale aty në Tiranë, për me mujtë me dalë me ftyrë në raport të kë populata të njerëzë cilë të kishëm në Tiranë ato. Është viti 1994, Zahir Pajaziti arrestohet në Shqipëri. Ai mbahet i izoluar për më se një muaj në qytetin e Kuksit.
Por si qëndron e vërteta e kësaj historie dhe kush ndërhyri për lirimin e tij? Në vitin 1994, në zonën mes Kuksit dhe Hasit, duke kaluar kufirin drejt Kosovës, Zahir Pajaziti ndalohet nga policia kufitare shqiptare. Ky fakt është zyrtar, por drejtues të lartë të kohës janë fshehur pas justifikimit se strukturat e policisë, duke mos patur informacion të sakt, kanë dyshuar se ai ishte një trafikant armësh. Unë jam njoft me Zahirin në vitin 94. Ka qenë djali i dar, ka qenë burg bashkë me ta, në Kukës. Edhe shpesh që isha me cigare në gjamë, thot, ka pas të regu Nazmija, Nazmija Demi, që ka qenë me ta kjo djali i darës, tha me filanë, kështu shumë. Edhe shumë gjana tjera që rrishin bashkë aty. Ka qenë grupet, një të grupet më të parë, bezë, dytëra grupet e parë ka qenë Zahiri. Masa ne dolin, ne të me ta, në Nazmis, në për Kukës, në bisedum, që në tërgu për anë organizimet e vetës. Shok të vetë, që lullën ka qenë bashkë patarë këj shok e vetë, Asa Zeneli, Nazmis Zuka. Rasti mbetet i errët, sepse problemet të tila nuk i ka ndodhur veshti, dhe më së shumti, duken fryti një lufte të nëndheshme, që kanë gjallur gjithmonë debate të shumta. Zahiri pra ishte alfa dhe omega e grupeve në Kosovë, por lirisht mund të them se ishte edhe formusi e ushtrisë shërimtare të Kosovës deri në ditën e rënjes së tij në fushën e nderit në Pestovë, pra në doluftim me forcat militare sërbe me 31 janar të vitit 1997. Jena të konë Shqipëri. Ka dalë shpesh, ka dalë ka halë, me shokë, ka marë armëtime dhe është këthyve, prapë në Kosovë, dhe ka pregadit shokët. Njësit i kryuar në formë guerile, mblidhet në mënyrë të vazhdueshme në odën e madhe të kësaj shtëpije, të Sabit Zeinullahut. Hakifi, krahu i djathtë i Zahirit, ka lindur këtu. Pas përfundimit të shkollës fillore dhe gjimnazit, ai nis fakultetin të cilin u detyrua të ndërpres. Në çdo etapë të organizimit të grupeve e aksioneve, Hakif Zeinullahu është me Zahir Pajazitin, ndërsa kjo shtëpi u kthye në bazën e parë të lëvizjes. Por si vion më tej kjo histori e mbushur me betejë, aksione e sakrifica të shumta? Përbërja fillestare e grupit është e kufizuar, por mëtej ai nis të zgjerohet me hapat nga dalt, por të sigurt. Pavarësisht problemeve, rrugtimet në Shqipëri për të siguruar municione dhe armatim nuk u ndalën. Me Zahir Pajazitin, unë jam takuar për herë të parë me 24 dhjetor të vitit 1994 dhe kemi udhëtuar para ditë për Tiron. Më ka njëftu e vlovi im Nazmija Ijeti me Zahirin. Po, unë e kam qenë dykun 17 vjet e 3 muaj, kër jam taku me Zahirin. Në këtë fotografi, Avnija Ijeti Fariri qëndron krah Zahir Pajazitit. Në pako 17 vjeçari, do të bëhej një ndër njerëzit e ti më besnik, duke marrë pjesë në mjaft nga aksionet e grupit. Po, në atë periudhë, unë e pe thëmë që Nazmi ju erdhë për i Zvicre, aty kanë qëndruat disa njerëz që kanë shu Kosovën për ilegalitet, me Fatmir Humullin, Nazmi Zuken, Nazmi Ajetin, e do djem tijer, dhe më thonë që vazhdimisht u konë temë
çështja e Kosovës edhe ndo një punë me bo diska, qështë e kam para po ata une, nuk e di. Kryesisht, kura i mendon të organizon të diqka atje kontaktin e parë, vinte të kundë dhe unë kam pas kontakte dhe shpesherë kemi ndarë dhe mendime se si mund të arrinte qëllimet që ai donte të realizonte. Ai vinte në shpinë time, kanë qenë miqë shpije, shumë prej këtyre kanë qenë miqë të mi të shpijës. Edhe ata vinin si në shpinë e tyre. Unë u vija shpesherë në dispozicion edhe shpinë. Edhe kur vinin me grupe. Janë dy pikat kryesore që shërbyen ato vite për kalimin e armatimit dhe municioneve nga Shqipëria drejt Kosovës. Në Kukës, ajo është e vendosur në shtëpinë e Bajram Kovaçit, në fshatin Pobreg, një bazë ku është ndalur edhe Zahir Bajaziti. E me shumë vështirësi në atë kohë armatimi e kena gjetë. Në thekatën bëhet laft. Edhe Baja kena pas gjetë armatimi, i dhatë me vetë, i morën ato. Mes aty në ka qenë edhe që me minë me telekomandë kënë pas gjithë. Baza e dytë është shtëpia e plakut të Shishmanit, kështu njihet gjersisht mes luftëtarve të kohës. Ajo ndodhet në fshatin Shishman, një grush kilometrash nga Gjakova, ku luftëtarët qëndronin pas një udhëtimi në një teren të thyër, të vështirë, për të mosërë në sy të ushtrisë dhe policisë serbe. Kur ishin në pramjet, natën, u duke me hi këtu, mi u këtu gruja bukë, mi u përgadit kafen, mi u këshirë këpucë dhe mësi kanë të pafshinë në ajstana me lojtë, edhe rëshinë su. Ska pas dimin e verë, vishë më pakon bërë madhe, një nërë dhe në përshi. Si ska pas vend Pa u lagë trupat e tyne, e teshat e tyne. Në shtëpinë e familjes Jakupi, nga viti 1995 e mëtej, ata qëndronin, pushonin, dhe prej këtej armatimi e municionet, shpërndaheshin në zonat të ndryshme, ku celulat po merrnin jetë. Çdo qënd ka 50 kg i ka pas. 4 kual, 18 vjetë i nërë. Shumë, sa kanë mujë. Sa kanë mujtë me qëvë. Zahiri... A konë me dy zemra. Po në i ke kome në guri, si lu i ke masë aty. Ska ditë mu frigu kur. Ska thonë kur, apo bim prit, apo vrahen. A ku kufini, a ka ushtar, a s'ka. Zahiri u konë njëri i veçant. Zahir Bajaziti, Qerim Kelmendi, Ilir Konushevci, Adrian Krasniqi, Luan Haradinaj e mjaftë të tjerë, kanë kaluar në vazhdimësi nga kjo bazë fort e rëndësishme. Kujtojmë se cili sfida që sarë kemë edhe mëndesh me Sarbinë, ne jemi rëzuar vetë. Armiku i fort, ne jemi rëzuar. Dhe zakonisht kanë qenë vizjet e kufizume të lagjës, të fshatet, mësë shumë të qytetit. Te Zahiri kemi vrejt, gjatë së kohë që thash, unë një eshim si profesor dhe të angazhimi jonë, në alam e kuptua që aj po e kalem pragu në shpisë, po e kalem të pragu në shpisë. Zahiri nuk fliste për rezistencën në shtëpi, për rezistencën në Orlan, e fliste për rezistencën gjithë komtore për te i Kosovës zyrtare. Nëse në vitet 92-95, aksionet janë më të izoluara dhe puna është mbështetur më së shumti tek ngritja e një strukture funksionale. Në vitin 1996, me koordinimin e drejtimin e Zahir Bajazitit, nisë në Kosovë një val e dendur aksionesh ndaj policisë serbe. Ka pasë bashkëpunëtor po thua që të pandashëm Qerim Kelmendin, Ardian Krasniqin,
dhe në gjithë ata që kanë qenë të organizuar rrëth tyre në zonën e Dugazinit. Me Nait Hasanin dhe njerëzit që Nait i ka dhonë mundësi për më taku me ta, ka pas njoje me Recep Selimin, Süleyman Selimin, komandantin Adem Jasharin, dhe të tjerë njerëz në Drenis ka pas një numër të madhë të organizuar në Drenis. Me folë për Zahirin, këgja shtirështë. Sepse Zahir rradhë në dohë Selimin me histori, sepse Zahiri ka qenë vetë historia. Zahiri ka qenë vetë UÇK-ja. Zahiri ka qenë vetë themeluesi i UÇK-së. Zahiri ka qenë vetë njëri i aksioneve që ka marrë pjesë në çdo aksion. Ideja i tij ishte e qartë, të ketë veprime të koordinuara, të sinkronizuara, të kontrollume në pikat më neuralgjike të sigurimit shtetëror, me qëllim që të arrijnë dy efekte shumë të rëndësishme. Në vitin 1996, janë të shumë të aksionet e koordinuara nga Zahir Pajaziti. Si pas komunikatës zyrtare, në 22 prill, njësit guerile të UÇK goditën njëkohësisht në Prishtinë, Deçan, Pej e Mitrovic, ku nga përballja u vran 5 pjestar të policisë serbe dhe 5 të tjerë u plagosën. Një tjetër sulm i shumë fisht u bë në 16 dhe 17 qershor 1996, ku mbeti i plagosur polici serb Goran Mitrovic. Në korrik të vitit 1996, Zahir Pajaziti u rikthye sërish një personazhi fort të errët për shkak të krimeve të tij në Podujev, por edhe shumë gjerë. Streduje Radovic, si Piripi, mban bishpin në form të dokumentuar, dhunime, tortura, e deri për dhunime. A i shpëtoj pa u lënduar në atentatin e vitit 1994. Dy vjet më pas, ky personazh famkeq vendoset edhe njëherë në shënjestrën e Zahir Pajazitit. Ky atentat është bo të si që themin e të rrugë e spitalit, atë ditë dëmë dhone kemi për cilë të gjithë një sitit, gjithë ushtarët e UÇK-së në atë kohë. Unë realisht isha me Zahirin, dëmë dhone, nën stop ditën. Pas një ditë të gjatë, ku grupi është përpjekur pas sukses të bjerë në gjurmët e Cipiripit, në mbrëmje fare rastësisht, njëri prej tyre shikon objektivin ulur në një bar të zonës, së bashku me persona të tjerë. Për të mos rrezikuar civilët, Zahir Pajaziti nuk e kërkoi atentatin ndaj Sipiripit në brendësi të barit, por priti në zonën jashtë tij. Në një moment ai doli pi kofe për nevojat vjetat në cept rrugës atje dhe Zahir Pajaziti me kalashnikovin e tinaj shtiu mbi të. Arma e përdorur nga Zahir Pajaziti nuk e kishte ripin e saj original, por mbahej me një litar të thjesht. Gjatë përdorimit, lidhja u kaput dhe si rezultat i presionit të goditjeve, shumë prej plumbave nuk e arritën objektivin. Sipiripi u plagos së rënd, mbjetoi, por si pasojë e plagëve, mbeti i paralizuar për jetë. Ata e këshin pas mësu që nëse jenë qytet, mosik, jasë nga dalë, sepse këtë njerë të këshyrin viktime, nuk të këshyrin ty. Nëse i e jashtë qytetit, për dare biberin. Në valë në nëzores që qeni mësë me në hopë erën e njerëse. Zahiri e ndihman të jashtë zakonisht Hakim Zeynullahu shumë. Ishte bashkëpunëtori më i ngushtë i Zahirit. E ndihmoj edhe për kundër afërsisë që kishin
më shumë I lidhë të misioni edhe UÇK-ja se sa afërsinë që kishin. Pavarësisht aksioneve të shumta të organizuara gjatë muajve të parë të vitit 1996, asgjë nuk u ndal. Përkundrazi, sulmi më I vrullshëm për kohën do të vinte më pas. Në atë periudhë kanë qenë shtatë Shanejt Hasani, Sokol Bashota, Recep Selimi, Laj Ibrahimi, Zahiri, Gjeladin Gashi. Kanë qenë shtatë që e koordinimit. Në qatë shtatë që Zahiri është saktu për gjithë sinjësit e gurile të Kosovës. Në efekti I parë ishte që populli Kosovës ta shihte dorën e vetë, se po vepron kundër armikut, dhe në anën tjetër, armiku ta kupton që një organizimi fuqishëm kushtarak po zhvilluat në Kosovë dhe në tarmën e afërt do të ketë një luftë me përmasa më të mëdha për shtrimin e Kosovës. Është dy kusht I vitit 1996. Në mënyrë të njëkohshme, grupet guerrile godasin stacionet e policisë në Podujev, Luzhan, Kerpime, Orlan dhe Prishtinë. Është aksioni I parë I këtij lloji që dëshmon se tashmë është ngritur një strukturë ushtarake organizuar që paralajmëron luftën e armatosur për shërim. Në orë caktuar, në orë sinkronizuar me kryer në aksione. Na vetëm në zonë ku ishëm të veprue, në Podije në Prishtinë, jenë kanë dikon 6-7 aksione të kryer mrena natës, mrena orës edhe minutave të caktuar. Këm pasë aksionet për sulmet e stacionet policisë në atë kohë. Gjitha të koordinuam në njëjtën kohë, në njëjtën minutë, të mundë musulmuat gjitha stacionet për me erë. Ku mërshëm pjesë nga dy pjestorë, të mundë në një stacion. Edhe, këna, unë me se I diromu, këna sulmuat stacionin e policisë në Kërpime. Aksioni u zhvillue me bëmbë, dhe thëtë, konë shënjesra stacioni për e afërsije për 15 metrave me bëmbë, një hedhje bombe dhe rafale automatike nga armë që I posedanim. Pa tjetër, civil dhe më onë, qka ka si pasuria, si kur civil dhe më onë më tëmtuat, kur vetëm uniforma sërbe. Pa posë për qëllim vetëm uniformën sërbe, policisa është të shtri sërbe dhe me sulmua. Edhe ashtu këna veprua. Pa e dveçant, Zahirin e bëjke trimria, guximi, Pjesh për krah tinaj, unë mendoj që krenari më e madhe s'ka pas. Në këtë aksion, të shtrirë paralelisht në disa zonat Kosovës, Zahir Bajaziti, së bashku me Avnija Jetin, veti dytë, në orarin e përcaktuar, sulmua në rajonin policor në qytetin e Podujevës. Unë e kisha për detyrë që ta hudhja bomben mbi stacion policisë dhe Zahirit më mbulante, dhe më thonë deri sa tërheqem. Aksionet, më I thëmë, me plot përgjegjësi se kanë qenë suksesshme. Aty në aksion në stacion policisë do me kapos, do me materiale, ndë makinat tyne, po këtu më I me thonë që, dhe me thonë I treguëm armikut që ta shetutje nuk do të tjesh I qetë. Si pas komunikatës numër 22 të ushtrisë shërimtare të Kosovës, prej këti sulmi në Podujev, nga shpërthime dhe zjari, u shkatruan shumë automjete dhe u dogjë gjykata komunale e qytetit. Ky sulm I zhvillua në bas të gjerë, tronditi fort ushtrinë, policinë dhe strukturat më të larta shtetërore të Serbisë. Komandant Zahiri ishte edhe pjesë e shtabit qendror të UÇK-s dhe në kohë ka ushtrua detyrën e komandantit të operativës të ushtrisë qendrore të Kosovës dhe koordinimi I tij ka qenë nivel Kosovë. Kishte aksionin në vazhdimësi, në varësisht kohën, për kohën vendoste Zahiri, u koordinante edhe me nivel vendi, dhe ma me shtabin e atërshëm, operativ. Në këtë video të gjeruar në vjeshtën e vitit 1996, në odën e mikut
Naim Hyseni, shfaqet Zahir Bajaziti, krahti bashkëpunëtori dhe njeriu më i afërt, Hakif Zeinullahu, më tej janë Ilir Konushefci, Selim Haziri dhe Naim Haziri. Konspiracioni ka qenë i plot, në për mënyrë që shumë herë disa vendime, disa aksione që janë marrë, njëni grupi ka ditë, tjetëri nuk e ka ditë që duhet kryet e punë, për shkak të konspiracionit. Grupet guerrile të UÇK shpeshtuan sulmet ndaj policisë serbe, por edhe ndaj atyre që janë renditur në komunikata zyrtare, si kolaboracionist, pjestar kryesisht të UDB-s. Në 28 gusht 1996, është njoftuar eliminimin e atentat i agentit Ejub Bajgora, si shkruhet në komunikatën zyrtare numër 24. Më herët, në 1995-ën, është eliminuar edhe Bejtush Beka. Po kështu, në komunikatën numër 28, njoftohen edhe atentatet ndaj Faik Bellopojës dhe Malish Sheholit, të ndodhura mes viteve 96-97. Unë kom pas një fat madh, që e kom një Zahir Bajazitin, ka qenë një njëri jashtëzakonshëm, guximtar dhe me një forcë të mbrendshme për të kryer punën. Kur një herë nuk ka ndalë, ka vepruar, ka menduar dhe gjithçka me guximin e madh. Por edhe qashëm me rëndësimin cik, as të një herë nuk është bashkëbisedua në rrethin e shokëve nga komandanti që të goditën civil serb. Gjithmonë qëllimi tina ka qenë të goditët hierarkia, ushtarake dhe policore dhe inspektor të lartë serb. Një tjetër sulmi koordinuar në disa pika është ai 30 shtatorit 1996, ku një sitet goditën postoblokun e policisë në Podujev, e mëtej në qytetet e Vushtris dhe Drenasit. Rreth një muaj më pas, më 25 tetor, një tjetër atentat realizohet në fshatin Surkisht të Podujevës. Të herë në shënjestër janë Milosh Nikolic dhe Dragan Rakic, të dy të përfshirë në dhunime, presione e krime ndaj shqiptarve të kësaj zone. Aksionin ndërmerret nga Zahir Bajaziti e Ilir Konushefci. Komunikata 27 njofton aksionin. Milosh Nikolic, pjestari policisë serbe, dhe Dragan Rakic, bashkëpunëtori i tij, mbeten të vrarë. Zahir Bajaziti dhe Ilir Konushefci tërhiqen pa probleme. Aksionet të tjera do të zhvillohen në 10 orë, por zhurmën më të madhe e bëri atentati i 16 janarit 1997. Është periudha kur Zahir Bajaziti ndodhet në Tiranë, por nga ku projekton goditjen e Radivoje Papović, rektorit serb të Universitetit të Prishtinës. Nga Tirana, rreth orës 19, e ka thirr Ilir Konushefci në telefon, dhe pikrisht me ato sinjalet e ilegales, i ka thonë se mësitin që kena porositë më heret për nusën në Prishtinë, nuk po mundet ka të lashe, dhe kështu ty të shkon përdore kjo gjo dhe ta mash të lutën për sipër. Kjo ka qenë këtë biseda që ka kuptu i Liri. Mesazhi i koduar i Zahir Bajazitit në telefon nga Tirana për Ilir Konushefcin është i qartë. Mësiti është ndërmjetësuesi i çifteve. Me sa duket, aksioni fillimisht i ishte ngarkuar dikujt tjetër që nuk e ka realizuar. Por përse u kërkua eliminimi i rektorit serb të Universitetit të Prishtinës? Në fakt, Radivoje Papović ishte një njeri politik, antar i Këshillit të Përgjithshëm të Partisë së Slobodan Milošević. Ai u emërua në krye të universitetit përmes një vendimi të dhunshëm. Përpasoi, u largua në formë brutale, jo vetëm rektori Skënder Karahoda,
por edhe shumë profesor e student shqiptar. Radivoje Papovic identifikohet për deklaratat e shumëta publike kundër shqiptarve. Madje, ai bëri pjesë të universitetit edhe radikalin e më pas të dënuarin për krime lufte, Vojislav Šešelj. Pikrish me 16 janar, rreth orës 8:15 të mëngjesit, aksioni u krye me sukses në Prishtinë dhe më kujtohet rreth orës 10 të mëngjesit ishëm së bashku me Zahir Pajazitin në banesën Margarita Tutullani në Tiranë. Dhe kur Radio Tirana lajmëroi për rastin që ka ndodhur në Prishtinë. Nga atentati me minë i 16 janarit 1997, Radivoje Popovic mbeti i plagosur. Deri në vitin 2006, ai vazhdoi të shërbente politikës radikale serbe në mënyrë aktive. Si shkak i kësaj lëvizje që sa vjen e zgjerohet, autoritetet serbe ndërmorën një fushatë të egër dhune me arrestime e burgosje të shumta, jo vetëm të veprimtarve, por edhe antarve të rëndësishëm të UÇK. Bie në bord një numër i madh i udhëzve të vizës kombëtare në përgjithësi, po edhe nga antarë të ushtrisë qendrore të Kosovës, siç është udhëzë politik Najet Hasani. Ka pas një grup tjetër nga Drenica që kishte ra në burgjet e armikut. Dhe në këtë kohë, komandonti Zahir Pajazitje ka qenë në Shqipëri, është kryu me ngutin në vendin tonë. I gjendur në Shqipëri, Zahir Pajaziti kthehet me njëherë në Kosovë, në 21 janar 1997. A i takohet me njerëzit e tim më të ngusht, ku diskutimet përqëndrojnë në pikën nëse dikush prej tyre ka patur kontakte të afërta të kohëve të fundit me të sapo arrestuarit nga policia serbe. Dhe në ka thirë gjithë dhe Zahiri, ka thonë, ka dikush komunikim me ta se rrezik është, nëse dikush nga ne është dyre lidhën, kemi rrezik që me ra dhe ne. Gjithë kemi deklaru që nuk kemi në fare komunikimi, kështu që mund me na dekonspiru, me na zbulu, dhe kemi vazhdu rrugën tonë. Ndërko, ka ra Najet Hasani në Borg, edhe aty konë pak stata ma serioze dhe ma siduse. Pak ditë më pas, në 31 janar 1997, Zahir Pajaziti i bëri të ditur bashkëpunëtorëve të tij se do të udhëtoj nga Prishtina drejt Vushtris. A ju nis, së bashku me Hakif Zenullahun dhe Edmond Hoxhën, një tjetër bashkëpunëtor i rëndësishëm, është udhëtimi i fundit. Tash, kom dëgju opinione ndryshme që Zahiri kon i dekonspirum, unë them si nuk ka qenë Zahiri kon dekonspirum, edhe thome bindjet plot, sepse sikur të qenë Zahiri dekonspirum, edhe mua dhe Lirit, ata ka kapacitet dhe potencial kanë pasur Serbia që edhe neve kohëma na eliminu, edhe Zahirin e tjerë e tjerë. Ja nuk e besoj, po hes, s'ka punë dhe konspirimi. Ka ardhë, ki ka ardhë se ka qenë shumë e ronë për shtetin sërbë, edhe ka ardhë të zgjënu shumë qatë shumë, që ka prekë në zemër. Edhe janë aktivizuar gjitha forcat, gjitha mekanizmat që i ka pasur Serbia në atë ku i kanë aktivizuar për me zbulu. Mas burgosjes në hitit. Ata e më përcil për këtu. Për e shpije, ha kifi kuronis me vetur, ata a i gori i përcil. Edhe me kanë kanajt, me kanë kanë pikofe, me kanë kanë shetit. Gjithë shka u konë përcili. Nuk dihet se çfarë saktësisht ka ndodhur. Ndoshta, dikush nga kontaktet ka qeni dekonspiruar. Në datë 31 janar, në mbrëmje, makina ku gjendet Zahiri, Hakifi dhe Edmondi, vendoset në ndjekjen e forcave të shumta policore e speciale serbe.
është një përballje pa barabartë me një skem të mirë përgatitur. Forca serbe janë vendosur nga pas. Pjesa tjetër ka bllokuar rrugën. Sipërmi, një helikopter. Është momenti fatal. Në 31 janar 1997, Zahir Peyazidi, Hakif Zeynullahu, Edmond Hoxha, mbetën të vrarë. Zahiri ishte 35 vjeç, po aq edhe Hakifi, ndërsa Edmondi, edhe më i ri, 22 vjeçar. Në trupat në morgë, në esërmën, ka shku baba me qatë vjerën e motrës me kadrin, ka shku në morgë edhe nuk ka ndosh me ilon me himra, në? Për pa u kry procedura, se ajo konë shumë herët, për kanë shku këta. Ka shku baba me ato dhe e ka gjithë lidhin, kada, e ka shti brana edhe e ka identifiku, po baba e ka njoft veç Hakifin e Zahirin. Edmondi nuk e ka njoft. Edhe ka orë, ka thonë, une tret, Hakifi, Zahirin, dronë, sigur. Po, tjetën trete nuk e njoft. Edhe na pas një tretu, dhe këna kuptu, ose të njesën e këna kuptu që është Edmond Hoxha, kur ka dalë në për media. Zahirin e kom pas jo vetëm shok e koleg, por e kom pas më shumë se një vla, se më shumë se familje. Se Zahiri të gjithëve shokve dhe bashkëluftarve në mungon. Dhe si kur të ishte Zahiri këtu në mesin tonë, gjërat do të kishin shkuar shumë mirë dhe për bukuri. Para tyre ekzistonin pengesat shumë ta, kurse për ta asgjës ishte e pamundur. Këta burra ishin ata cilët ditën nga t'ja nisnin. Ishin ata cilët qenë gatshëm të sakrifikonin gjithë shka për qlirimin e vendit. Mbi gjitha, këta njerëz duhet nderuar nga brezat e rinë. Kujtimi për ta duhet respektuar në vazhdimësi, sepse ishin ata cilët nisin levizet e pora për organizimin e një kryengritje të përgjithshme të armatësur. Këta herën mendoj që duhet të nderuar duke përkullur për boll veprave të tyre. Epoka historike që ata bën, duhet të rëfyër gjenerot pas gjenerote, me qëllim ruajtjen e këti shembulli, si shembulli më sublim i mundshëm për kombin. Vrasja e Zahir Peyazidit ishte një goditje e rëndë për UÇK-n. Madje si thon bashkëluftëtarët e tij të parë, u deshko që struktura të ringrihej. Në 31 janar 1997 u vras Zahir Peyazidi. Në 7 mars 1998 Adem Jashari. Janë shpirti e zemra e lirisë, ashtu si të gjithë dëshmorët që gjakun ja kushtuan Kosovës. Zahir Peyazidi në vitin 2015, është dekoruar nga presidenti ndjer Bujarni Shani me titullin Nderi i Kombit. Pa vendosur themelet forta, pa kujtuar e nderuar dëshmorët, nuk mund të ketë kursesi një të ardhme të fortë. Liria mban emrin e tyre. Për Gjumë Shqiptare, Marin Mema.